Një ushtri për i një milion pjestar është e pa isur më armët e NATO-s për të të shliruar jugun e pushtuar nga rusët. Ky është plani Ukrajinës, si pas ministri të mbrojtjes në Kjev. Oleksi Reznikov tha se të shlirimi i zonave rëtë detit të zishtë e jetësore për ekonomin e vendit. Në një intervist për The Times, zyrtar i lartë Ukrajinas, vlerësoj Britaninë e madhe që si qëtha kishtë qënë thelpsore për tranzicionin nga armët e epoko sovjetike në sistemet modernët e NATO-s në Ukrajinë dhe bëri thirje për furnizimet të më mëtejshme me armatime. Kemi afërsisht 700.000 pjestar dhe forsove të armatosura dhe kur shton gardën komtare, policinë dhe erojet kufitare bëmi rreth 1 milion. E mi qëtë analistët blersojnë se deklaratat për ushtrin me 1 milion trupa janë më shumë një thirje për grumbullim se sa një plan konkret. Komentet e Ministrit të Mbrojtjes Vinder sa Rusia avion të shënoj progres në avancimin në rajonin lindor të Donbass, Një sulm dhe i palatit Peskatësh në Qasi Vjarë, pra qytetit të Kramatorsk në Donjeck, i mori jetën të pak 18 personave, ndërsa më shumë se 20 të tjerë me ndohet se gjende në Rënoja. Pashdoj të marë raportime për sulmin në Qasi Vjarë, në rajonin e Donjeck, ku goditën bloqja apartamentesh. Dhe persona besot e jenë në rënoja dhe kërkimet po vazhdojnë. Javën e kaluar, shumë folën për një pauzë operacionale të aksionit të pushtuazve në rajonin e Donbas dhe pjesë të tjera të Ukrajinës, por kjo nuk është asë pak e vërtet, dhe këtë e tregojnë 34 sulme të aerore të shënuara vetëm në 24 orët e fundit. Sulme të shumë me raketa u raportuan gjithashtu në qytetin e dytë më të math të Ukrajinës Harkiv, jo shumë larë ku firit rusë. Raketat e lëshuara në orët e parat e dhjetë korikut goditën një shkollë, një shtëpi private dhe një sanatorium për fëmi, duke shkatëruar pjesërisht pjesërish në dërtesat. Zyrtarët Ukrajina së thanë se forcat ruse sulmuan edhe zonat pranë qytetit lindor të Slovjanskut, por u detyruan të tërhiqen.